Zonja dhe zotrin, përshëndetje, mirë se vini në këtë edicion informativ të orës 13:30 këtu në ekranin e News 24. Ju njoh fillimisht me titujt kryesor. Detaje nga hetimet e vrasjes në Larushkë, e cila rezultonte se u krye nga 4 persona, por para atentatit në zonë u pre energjia dhe kamerat nuk funksionuan për ato minuta. I dyshuari kryesor Elion Hato. Zbërtimi i bisedave telefonike fundosi i kreu në ARSH e Viz Berberi. Në GKG ka nisur seanca për masën e sigurisë. Dhëndri Trump do të marrë Sazanin dhe Zvërnesin për resorte. Ministria e Turizmit deklaron se çdo investim është i mirëpritur. Rama mbledh asamblen e Partisë Socialiste nesër tek Gjiri i Lalzit. Në fokus rienergjizimi i partisë me antarësime të reja. Blinken shprehet dialogu Kosovë-Serbie vetëmja rrugë e qëndrueshme për këto dy vende. As SBA-s, as rajonit nuk i duhet kthimi në vitet 90. Rusi, disa persona të arrestuar në ditën e parë të zgjedhjeve, në vend të votave hodhën në kuti, boj dhe fishek zjare. Njemi mëtej me zhvillimet kryesore të deri tanishme. Zbardhen detajet të reja nga ekzekutimi 42 vjeçarit Gentian Bejtja në Larushkë të Fushkrujës. Autorët dyshohen se kanë qenë 4, ndërsa në momentin e atentatit fshati nuk ka pasur energji dhe për këtë arsye kamerat e sigurisë nuk kanë funksionuar në këtë zonë. Policia ka shoqëruar disa persona për ngjarjen. Hetuesit kanë rindërtuar skenën atentatit që ndodhi të premten, si pasojë të cilit u vra Gentian Bejtja pranë shtëpisë së tij në Larushkë të Fushkrujës. Nga dëshmitarët që pan atë që ndodhi, nga provat e mbledhura dhe nga ekzaminimet në vendngjarje, dyshohet se atentatorët kanë qenë 4. Ata e kanë ndjekur Gentian Bejtjan, i cili deri në orën 16:25 së premtes ishte te shtëpia e prindërve që jetojnë pranë tij dhe më pas u nisi të kthehej në banesë. Pikërisht në këto momente atentatorët e kanë qelluar dhe ai për të shpëtuar ka vrapuar drejt serës, te dera e së cilës mbeti i vdekur nga plumbat. Pas realizimit atentatit ata janë larguar menjëherë drejt Tumanës me një Forestrat Land Rover, e cila u gjetë djegur në fshatin Hasan të Fushkrujës së bashku me armët e krimit brenda. Pak para se të ndodhte krimi, në zonë ishte ndërprerë energjia elektrike dhe përpasojas kamerat e sigurisë nuk kanë funksionuar gjatë momenteve të atentatit. Policia po heton disa pista, por ende nuk ka identifikuar autorët e krimit. Burime thonë për News 24 se dyshuar për këtë ngjarje është edhe Elion Hato, një operacion për arrestimin e të cilit u zhvillua dje. Ish-policia i burgjeve Gentian Bejtja ka qenë shënjestër e disa atentateve dhe ka qenë i skeduar nga policia për disa ngjarje të rënda, përfshirë vrasjen e kryekomisar Dritan Lamajt në 2012-ën. Ai ka qenë personi fundit që ka atakuar Enver Stafukon para se të rëmbejë në mes të Fushkrujës nga persona të kamufluar si policë. Natën e 8 shkurtit të vitit 2015 dhe që atëherë të zhdukej pa gjurmë, korrikun që shkoi Bejtja si bën atentat në banesë, ku nga të shtënat me armë u vra kunati i tij, Ramazan Sino, dhe u plagosën dy fëmijët e tij të mitur. Bejtja ndodhi në makinë me ta, por pak minuta para se të mbrinte në vilën e tij në Larushkë, ai zbriti nga mjeti duke i shpëtuar atentatit. Për krimin e fjalë u arrestua dhe u lirua më pas Walter Bami, me të cilin Gentian Bejtja ka pasur përplasje të forta. Prej atëherë ish-polici i burgjeve i kishte larguar fëmijët e tij shtetit dhe i qëndron të i fshehur derisa u gjet nga atentatorët. Pas vrasjes në Larushkë, policia organizoi një operacion për kërkimin e personave të dyshuar për krimin, përfshirë të gjitha grupet me të cilat ai kishte armiqësi. Në kuadër të këtij operacioni janë sekuestruar dy armë zjarri, një pistolet dhe një automatik, me krëra dhe sasi municioni luftarak si dhe një bllokues valësh. Të gjitha këto u gjetën në një automjet të parkuar në Sauk në rrugën Xhabrahimi. Makina ndodhej në parkingun e një pallati dhe rezultoi të ishte në pronësi të 28 vjeçarit Emiliano Nina, antar i grupit Ervis Martinaj, që aktualisht ndodhet në paraburgim në burgun numër 313 në Tiranë dhe përdorej nga Olsi Gjoshi, 37 vjeç, i cili u shpall në kërkim. Një 38 vjeçar tentoi të vrasë duke përplasur qëllimisht me automjet dy persona nën e birë teksa kaloni në korsinë e dedikuar për këmbësorët. Policia e Vau të Dejës arrestoi 38 vjeçarin Mersin Mlloja
Me profesion infermier, pasi përplasim automjet dy kolegët e ti, nën e bir, Dav dhe Kristian Doja, 60 dhe 32 vjeç. Fatmirësisht, ata ndodhen jashtë rrezikut për jetën, ndërsa 38 vjeçari u prangos me akuzën e vrasjes me dashje mbetur në tentativë. Automjeti që drejtonte 38 vjeçarin Mlloja u sekuestrua, ndërsa po hetohen motivet e ngjarjes që mund të kishte rezultuar fatale për nën e bir. Do ndjekim në këtë moment e kryeministrin e vendit, zoti Edi Rama, i cili ndodhet në Vlorë gjatë inspektimit të lungomarës nr. 3. Mirë presim pak qaste sa po të kemi edhe mundësin që të shojmë edhe kryeministrin Edi Rama, i cili ditën e sot me pra ka shkuar në qytetin e Vlorës për të ndjekur nga afër punimet dhe inspektimet atje sa i takojnë lungomarës nr. 3, ndërkohë që do të ecim më tej me të tjera zhvillime. Mirë, kemi zotin Rama në këtë moment, e ndjekim. Po të futem dhe unë me ju atje s'ka kush bën këto këtu, e kupton? Si bën një projekt mirë për të bërë? Shumë mirë, faleminderit shumë. Besoj se do dalë shumë e bukur. Kemi shumë besim që do dalë shumë e bukur. Po bashkëpunoni, po. Njolla vetë si pas projektit. Ajo që i kanë kërkuar ose do të bëni takim në pasor. Underground, pa e prish projektin. Pa e prish projektin si. Po ka mundësi aty për parkim? Ka, pa u prish fare projektin. Do se ka shumë. Bëni projektin. Mani ka qenë shumë dasha mirës. Disi me inxinjerin, si inxinjeri është maja të qarëvar. Që ose bëhet, bëhet. Falim deri që. Jemi kryeminister 4 muaj nga vizita juaj e fundit. Dhe në këto 4 muaj është bërë një volum pune në lidhje me pjesën e marinave. U thuaj se 90% e përfunduar, që është edhe pjesa më e vështirë e projektit. Marinat ose thë ndryshe panelet janë gjitha këto strukturat që ne shikojmë. Molet. Molet. Molet, por efekti kryesor i tyre është ajo mbushja që ne shikojmë. Në qoftë se ne i mbushim ato me zhavor, që në këtë fazë jemi ajo reziston, nuk është plazhi fituar i gjithë, bëhet një kompozim perfekt e gjithë vjes brigadare. Efekti kryesor është mbrojtja detare. Praktikisht madje po shikojmë në zonën e maj ka hyrë deri ka marrë rrugën. Kto duke u ndodhur këto panele, këto fillojnë krojnë atë mbathjen, edhe gjithashtu është elisin, nëse ne vazhdojmë dhe e vështymë dhe më tutje, ajo fillon dhe rrit pjesën e plazhit që bën mbrojtje detare nga ana tjetër, po fillon një zonë një vibre detare më gjerë. Kemi filluar dhe ajo që është më e rëndësishme me pjesën e moketit të shëtitorës. Do shta kur të arim atit dhe e shikojmë dhe pjesën e gjithë mobilimit urban. Ka filluar konturimi murin bajtë shëtitorës, konturimi brezit i gjelbër, këtu do tjetë një rambe cila është edhikuar për pjesën e personave në aftësi të kufizuar, për shdo gjatësi 150 metrë që rehabilitohet një plazh, për që dhe me elementet e nevojshëm që do tjenë tualetet, dushet, dhomat të ndrimit. Do me thëmë vetëm në një pjesë që jemi këtu 150-200 metrë, janë të gjithë elementët jo mëse të mjaftushëm, po jemi në një disë urban estetik perfekt. Si kjo pjesë tu është e gjithë gjatësia 4.5 km që e rehabiliton në tërësit gjithë vijën bregëtare. Pjesa e mbushjes e plazheve duhet pa, sepse kryojmë dy fishin apo tre fishin e plazheve ekzistuese. Ajo kjo ka vazhduar ndërgjë? Po, vazhdojmë drejtim qytetit. Po, vazhdojmë drejtim qytetit për 600 metra. Ne jemi këtu. Në këtë pjesën këtu. Ky është moli që kemi mbrapa. Moli peshkatarve të Baçi. Dhe ne kemi vazhduar në këtë drejtim deri te ky sheshi që është Veliera. Ajo që kemi shtuar, kemi shtuar dhe një ndryshim lehtë të kryeministër. Edhe në kokë të këtyre mole kemi shtuar një shtyllë ndryshimi që do zgjidhemi një ngjyrë caktuar edhe duke parë në larg gjithë të vijë bregdetare shikon gjithë faret. Që që gjithë edhe që vazhdojmë nga fundin nga tuneli dhe deri në... Shiko sa i zgjuar, shiko që ka fituar dhe ne për...
Bravo. Kjo që ka fituar? E gjithë kjo që e rekuperuar nga deti, ja? Pjesa me ma, gati 15 metrë, do me thënë gjysë ma është të gjitha kemi mbushur, sepse ajo që kryon kjo, ke mundësin që të ta mbajtë. Duhet ta mbushës e më përpara, ku nuk ishte penela, kjo mbushë e largohi, e merë dhe deti, tani qëndron aty ku është. Po, aty do të gjithë një temë, aty do e po. Tani, pjesa si për muri pak, është konturën shtitoria, shtitoria është 5 metrë e gjërë. Është ndarë midis trotuarit lëvizjes këmbësorëve 3 metër plus 2 metër është porosia e biçikletave. Ka dhe pemë sipër, po dhe gjithë ky mur i dytë është i dedikuar për pjesën e Mirëndoqëm kryeministrin Edi Rama gjatë inspektimeve që po kryen në lungomare numër 3, e cila në fakt do të lidh ujin e ftohtë me Orikumin, ndërkohë që do të ecim tej me të tjera zhvillime. Jared Kushner, dhëndri ish presidentit amerikan Donald Trump, ka njoftuar se synon të realizojë përmes kompanisë së tij Affinity Partners dy projekte të mëdha turistike në Shqipëri, në ishullin e Sazanit dhe në Zvërnet të Vlorës. Lajmi ka bërë xhiron e mediave ndërkombëtare, ndërkohë që Ministria Shqiptare e Turizmit ka deklaruar se për Sazanin është paraqitur një projekt nga kjo kompani, kurse për Zvërnetin nuk ka një të tillë, por shton se çdo propozim për të investuar në Shqipëri është i mirëseardhur. E kam zhup se sipërmarrësit amerikan Jared Kushner, dhëndri ish presidentit Donald Trump, synon të realizojë dy projekte të mëdha turistike në Shqipëri së bashku me një tjetër në Beograd, vlera e përbashkët e të cilëve mund të kalojë 1 miliard dollar. Sipas një artikulli të botuar nga Bloomberg News, kompania e investimeve e zotit Kushner me qendër në Miami kërkon të transformojë ishullin e Sazanit nga një vend të përdorur vetëm si bazë ushtarake në një eco-resort luksos të markës Aman. Ai tha për Bloomberg se ishulli i Sazanit është një nga vijat bregdetare më të pasionuara dhe unike që kanë parë kudo në botë. Kompania e tij, Affinity, kërkon gjithashtu të zhvillojë zonën e Zvërnesit pranë Vlorës duke planifikuar ndërtimin e disa rezorteve me afro 10.000 dhoma hotelesh dhe vila. Për Bloomberg, zoti Kushner ka shpjeguar se duke hulumtuar me miqtë e tij, Richard Grenell, i cili i shërbeu si ambasador i SBA-ve në Gjermani gjatë administratës Trump, dhe Asher Abesera, partnerit i biznesi, ai u tërhosh nga një nga zona turistike me rritje më të shpejt në bot. Projekti i tij i tretë në Beograd synon transformimin e tre bllogjeve të braktisura në zemër të krye qytetit serb, në një hotel luksoz me hapësirë komerciale dhe me më shumë se 1500 rezidenca. Zona historike ka qenë e zbrazët që nga bombardimi i NATO-s në prill 1999 ndaj ndërtesës së Ministrisë së Mbrojtjes të ish qeverisë atërshme. Zoti Kushner ka shërbyer si këshilltar i lartë i shtëpisë së bardhë. Pasi la punën e tij në qeveri, ai krijoi kompaninë Affinity Partners, e cila sipas Bloomberg zotron asete prej 3.1 miliard dollarësh. Kompania pati mbështetjen e investitorëve nga vendet e lindjes së mesme, duke përfshirë rreth 2 miliard dollar nga Fondi Investimeve Publike të Arabisë Saudite. Ai po shikon gjithashtu mundësi për të investuar në energjinë rinovueshme, qendrat e të dhënave dhe inteligjencën artificiale. Lidhur me projektet e tij në Shqipëri, Ministria Shqiptare e Turizmit dhe Mjedisit i tha zërit Amerikës se kompania e zotit Kushner ka paraqitur një aplikim pranë Agjencisë së Zhvillimit të Investimeve për një projekt turistik në ishullin e Sazanit, si shumë aplikime që bëhen nga investitorë të huaj. Dhe lajmi i mirë është që tani më turizmi ka hyrë në sektorët e interesit të investitorëve të huaj, jo vetëm të shqiptarëve, por sipas ligjit projekti duhet të kalojë në disa shkallë shqyrtimesh para se të merren vendime, por gjithsesi deri sot një projekt i tillë nuk ka ardhur ende në Ministrinë e Turizmit dhe të Mjedisit. Në shpjegimin e saj, ministria shpreh se ka pasur edhe më parë interesime e kërkesa për zhvillim turistik në ishullin e Sazanit, çka pa diskutim përkon në parim me ambicien ton për ta kthyer ishullin në një xhavair të kurorës së turizmit mesdhetar, por i kemi refuzuar, sepse objektivat zhvillimore të interesuarve nuk i kemi konsideruar në përputhje me vizionin e një turizmi miqësor me mjedisin dhe natyrën, ekuilibri domosdoshëm për Shqipërinë turistike të vizionit 2030. Për rastin e Zvërnetit, ministria tha se nuk ka dieni për një projekt të tillë, duke shtuar se çdo propozim e përpjekje për të investuar në Shqipëri është i mirëseardhur. Qeveria shqiptare nuk e ka fshehur ambicien për nxitjen dhe lehtësimin e investimeve cilësore në turizmin e ekselencës dhe të hotelerisë me 5 yje me standarde ndërkombëtare. Çdo investitor serioz që vjen, për më tepër nga vende aleate strategjike të Shqipërisë, siç janë dhe SBA-t, e ka derën të hapur për të kontribuar në rritjen cilësore të turizmit dhe të standardeve të larta në këtë sektor jetik për ekonominë e vendit.
Nesër në Durrës do të zhvillohet Asambleja e Partisë Socialiste me fokus llogaridhënien për detyrat e lëna nga mbledhja e shkuar si dhe korrigjimin e mangësive të evidentuara në organizatat socialiste dhe antarësime të reja. News 24 ka siguruar agjendën e punimeve të këtij forumi të socialistëve. Asambleja e Partisë Socialiste do të mblidhet këtë të diel në Durrës. Kështu bëri me dije kryeministri Edi Rama gjatë mbledhjes së fundit që u zhvillua me dyert të mbyllura, dhe fokusi do të jetë llogaridhënia për detyrat e lëna nga mbledhja e shkuar, si dhe korrigjimi i mangësive të evidentuara në organizatat socialiste dhe antarësimet e reja. Në agjendën e parashikuar për Asamblenë e Partisë Socialiste, parashikohet e para fjala e kryetarit të Partisë Socialiste Edi Rama, e cila përgjithsisht transmetohet edhe për publikun. Primare për krye socialistin Edi Rama është pasja e një shifre të saktë sa është antarësia reale e forcës politike që ai drejton. Për këtë, ka kërkuar rifreskimin e regjistrit të antarësisë, nga ku ka kërkuar heqjen e antarëve fiktiv. Sekretari i përgjithshëm Blendi Klosi do raportojë mbi zbatimin e detyrave të Asamblesë Kombëtare të Partisë Socialiste për rienergjizimin e partisë, korrigjimin e mangësive të evidentuara në organizatat e partisë dhe antarësimet e reja. Më pas do të ketë raportime dhe diskutime për antarët e Asamblesë Kombëtare të Partisë Socialiste për zbatimin e detyrave të ngarkuara. Forumi i lartë i socialistëve do të miratojë të dielën projekt udhëzimin mbi zgjedhjet e përgjithshme në parti dhe kriteret për zgjedhëse të kandidatëve për delegatët e kongresit të partisë, bashkëkryetarët e organizatave dhe këshillave të Partisë Socialiste. Në mbledhjen e asamblesë të zhvilluar më 11 shkurt, që u etiketua edhe si një nisje reale e fushatës 2025, Rama tha se do të rihym në proces për zgjedhjet. Nga 15 prilli do të përgatitemi për procesin me një antar një vot, kështu që jemi sipas parashikimeve dhe në funksion të objektivit që në zgjedhjet e ardhshme të marrim fitoren më shëmbullore të gjithë këtyre proceseve zgjedhore, tha Rama. Antony Blinken është shprehur se dialogu i ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian është i vetmi rrugë e qëndrueshme për Kosovën dhe Serbinë. Deklarata e tij erdhi gjatë një konference në Austri, ministrin e jashtëm austriak u theksoi veç të tjerash se as SBA-s dhe as Europës dhe në veçanti njerëzve të Ballkanit Perëndimor nuk ju duhet një kthim prapa për ta gjetur veten sërish në situatën e viteve 90. Sekretari Amerikan i shtetit Antony Blinken në shprehur gjatë një konference në Austri me ministrin e jashtëm austriak Alexander Schallenberg, se dialogu i letësuar nga BE-ja është e vetmja rrugë që ndryshme përpara për Kosovën dhe Serbinë. We need to see good faith constructive efforts by both Kosovo and Serbia to stabilize the relationship. Na duhet të shohim mirëbesim, përpjekje konstruktive nga Kosova dhe Serbia për të stabilizuar marrëdhënjet dhe që të ndërmarrin masa drejt asaj rruge, të mos ngrenë tensione, të rrisin koordinimin, të rrisin transparencën me partnerët ndërkombëtar, të zbatojnë të gjitha angazhimet që dalin nga dialogu. Deklarata e Blinkenit vjen në kontekstin e bashkëpunimit të Shteteve të Bashkuara me BE-n në drejtim të integrimit të Ballkanit Perëndimor, përparimi i të cilit, tha Blinken, se ka rëndësi për Shtetet e Bashkuara, por edhe për presidentin Biden dhe atë vetë. Kur fillova punë gjatë viteve 90, një pjesë e madhe e vëmendjes së botës ishte tek Ballkani, Bosnia, Kosova. As neve, as Europës dhe në veçanti njerëzve të Ballkanit Perëndimor, nuk i duhet një kthim mbrapa, duke e gjetur veten sërish në situatën e viteve 90, tha Blinken. Sekretari Amerikan i Shtetit shprehu më tej optimizmin se falë mbështetjes së vendeve si Austria, rajoni po ecën në rrugën e integrimit evropian. Ai theksoi se ky është qëllimi i përbashkët për një rajon demokratik të begat dhe në paqe të integruar me pjesën tjetër të Europës. Blinken përshëndeti gjithashtu rekomandimin e Këshillit Evropian për të hapur negociatat me Bosnjë-Hercegovinën dhe u bëri thirrje udhëheqësve të vendit që të tejkalojnë dasit dhe të ndërmarrin reformat e nevojshme për të ecur përpara drejt BE-s. Deputeti Bundestagut Knut Abraham tha se Asambleja Parlamentare e Këshillit e Europës do të vendosë në mënyrë të pavarur mbi kriteret e antarësimit të Kosovës në këtë mekanizëm. Komentet e tij vijnë pas deklaratës së të dërguarit amerikan Gabriel Escobar, i cili tha se janë edhe dy kushte të tjera për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Europës, pavarësisht zbatimit të vendimit për manastirin e Deçanit. Deputeti i Bundestagut Gjerman Knut Abraham është shprehur se Asambleja Parlamentare e Këshillit e Europës do të vendosë në mënyrë të pavarur mbi kriteret e antarësimit të Kosovës në këtë mekanizëm. Komentet e tij vijnë pas deklaratës së të dërguarit amerikan Gabriel Escobar, i cili tha se pas përmbushjes së kërkesës nga Kosova për zbatimin e një vendimi të gjykatës kushtetuese
Për pronat e manastirit mesjetar të Deçanit, janë edhe dy kushtet të tjera për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Europës. Njëri ka të bëjë me disa veprime për shpronësimet që po bëhen në veri, dhe tjetri është asociacioni i komunave me shumicë serbe. Por deputeti gjerman Knut Abraham shkroi në rrjetin social X: "Se vlerësojmë shqetësimet e Escobarit, por mund të asigurojmë atë se Asambleja Parlamentare do të vendosë në mënyrë të pavarur për kriteret e antarësimit të Kosovës në Këshillin e Europës dhe do të vlerësojë përmbushjen e tyre. SBA-ja do t'i përmbushte këto kritere për shkak të dënimit me vdekje", shkroi ai. Qeveria e Kosovës vendosi zbatimin e vendimit me të cilin manastiri të Deçanit i njihet e drejta e pronës për 24 hektar tokë, teksa lidhet drejt për drejt me kërkesën e Kosovës për t'u antarësuar në Këshillin e Europës. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti e cilësoi të çuditshëm dhe të padrejt vendimin e gjykatës kushtetuese, por theksoi se nuk ka dyshim që antarësimi i Kosovës në Këshillin e Europës do të ishte jo vetëm fitore historike, por edhe një hap gjigant për Republikën e Kosovës drejt njohjes së peshqeshes europiane që mundëson antarësimin në NATO dhe në BE për Kosovën e pavarur. Në ambientet e Megatek është inauguruar kopshti më i madh botanik në rajon. Të gjitha pasionuarit pas kopshtarisë do të gjejnë aty gjithçka që nevojitet për balkone, zyra apo oborre. Është inauguruar këtë të premte kopshti botanik më i madh në rajon. Një hapësirë madhështore me 16.000 metra katror oazë të gjelbër dedikuar kopshtarisë. Janë 4500 lloje lulesh, bimësh dhe pemësh të ekspozuara në dritën natyrale të diellit. Mbi 4.000 lloje vazhdosh dhe mijëra artikuj dekorues për kopshtin, trendi vitit 2024, të cilat u magjepsin me kombinimet e tyre të ngjyrave, formave dhe stilit. Ky oaz relaksues do të frymëzojë imagjinatën dhe krijimtarinë tuaj magjike. Zoti Dionis Teqja, presidenti i kompanisë Megatek, theksoi gjatë ceremonisë inaugurimit se në këtë kopsht botanik, secili mund të gjejë atë që do në shumë llojshmërinë e artikujve. Krijuam kopshtin e ëndrave. Një kopësht botanik unik në gamë dhe cilësi. Ky oaz do të jetë gjelbëruar në të katërta stinët. Gjatë gjithë vitit do të gjeni lule dhe bim që përshtaten me stinët dhe sezonet përkatëse të vitit. Çdo artikull që Megatek tregton është i prodhuar sipas standardit evropian dhe i markuar me markën CE. Presidenti i shoqatës italiane të Garden Center, Marco Orlandelli, u shpreh se një kopsht të tillë është e vështirë ta gjesh edhe në Evropë, ndërsa kërkoi nga zoti Teqja që këtë sukses të Megatek ta shtrijë edhe në Itali. Ne dizajnojmë Garden Center kudo rreth botës, por ajo që unë mund të shoh këtu është diçka fantastike dhe unike, sepse unë shoh një shumë llojshmëri bimësh dhe cilësia është e mrekullueshme. Edhe nëse do të kërkoni në pre-Europë, është vërtet e vështirë të gjeni një Garden Center si ky. Unë shpresoj që ju mund të hapni një Garden Center si ky dhe në Itali, në Rom ose Milano. Pavarësisht hapësirës, e madhe apo e vogël, kopsht, balkon apo lulishte, këtu gjeni gjithçka për të gjelbëruar dhe dekoruar bukur ambientin tuaj. Mirë, do t'jekim në këtë moment e Belind Këlliçin në një deklarat për mediat nga Asamblea Partisë Demokratike. Të gjitha informacioneve publike, edhe pse janë bastisur njësër zyrash dhe apartamentesh të këtyre individve, edhe pse janë sekuestruar telefonat celular ku janë gjetur aplikacione komunikimi të dizenjuara posaçërisht për Bashkinë Tiranë dhe komunikimin e këtyre individve me njëri tjetrin, SPAK sërish refuzon të ndërmar hapa ligjor kundër këtij grupi të strukturuar kriminal, i cili drejtohet nga pronari faktik, inceneratorit të Tiranës, kryetari Bashkisë Tiranë, Erjon Veliaj. Grupi i ekspertëve pran Partisë Demokratike garanton qytetarët se ne jemi më të vendosur dhe më të motivuar se kur më parë për të goditur zyrtarët e korruptuar në çdo nivel të administratës, qoftë ajo lokale apo ajo qendrore. Arrestimet me autorizim apo me regji të pushtetit të Taulan Tushës dhe Eviz Berberit nuk mund t'i vënë kapak aferave korruptive qindra milion euroshe të qeverisë apo të Bashkisë Tiranë. Sot Shqipëria, të nderuar qytetar, është i vetmi vend në botë
që ka paguar 130 milion euro për një incinerator që nuk ekziston dhe ndërton rrugët me koston 30 milion euro për kilometër. Për këto skandale korruptive të përmasave globale, Edi Rama është mjaftuar duke thënë se disa zyrtarë të tij na pas kanë ngrënë mollë dhe dardha pas shpinës së kryeministrit. Kjo papërgjegjshmëri ekstreme, kjo tallje me qytetarët dhe sistemin e drejtësisë duhet të marrë fund një orë e më parë. Ndaj gjej sot sërish rastin t'i drejtoj një thirrje SPAK për t'u pozicionuar aty ku i takon, krah interesit publik dhe në luftë të pa kompromis me korrupsionin galopant të kësaj qeverie. Mos u bëni pjesë e luftës së klaneve të pushtetit dhe korrupsionit brenda Partisë Socialiste. Shqiptarët nuk janë të interesuar se cili është klani më i fortë brenda majorancës dhe se kush kërkon të burgos kë brenda Partisë Socialiste. Shqiptarët duan një drejtësi pa regji. Rritja e rrogave dhe pensioneve, hapja e vendeve të reja të punës. Mirëndosh që në fjallën e Belind Këlliçit, antari kryesisë Partisë Demokratike, ndërkohë që kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ, ju kujtoj për të njohur me zhvillimet kryesore nga vendi, rajoni dhe bota, mund të informoheni në kohë reale në faqin tonë zyrtare të internetit balkanue.com, ku mund të na ndiqni gjithashtu edhe në live stream. Faleminderit që na ndoqët, shihemi në edicionin e radhës.